Lulzim Basha dhe grua e tij janë të infiltruar nga Rusia, Monika Kryemadhi habit me deklaratën e saj. Kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi ka hedhur një akuzë të rëndë ndaj kryedemokratit Lulzim Basha dhe bashkëshortes së tij. Në një intervistë Kryemadhi ka thënë se Lulzim Basha dhe grua e tij janë element të lidhur me Rusinë. Nëse pyet strateg të ushtrisë amerikane, angleze dhe ushtrisë shqiptare, Rusia kur nuk do të vinte në Shqipëri me rus, as me kompani ruse, as me politikan pro-rus. Rusia do të vinte në Shqipëri me njerëz që Shqipëria nuk do t'i konsideronte kur armiq, me njerëz të shkolluar në vendet e Benelusit. Lulzim Basha, së bashku me bashkëshorten e tij, kanë qenë element që u duheshin, ka thënë Kryemadhi. Ajo theksoi mëtej me tone të forta se Legen Liku të çon drejt mohimit atë dheut dhe kur të mallkon atë dheu është më i fortë se mallkimi nënës.